Zonja e zotrin, ju përshëndes nga A2 sot, kjo është hapësira informative orës 14 këtu në A2 CNN. Shohim bashkë titujt kryesor. Publikohet lista me 15 kandidatët që do të vijojnë garën për të qenë pjesë e SPAK, përjashtohen prokurorët e dosjeve të nxehta Donika Prela dhe Besim Hajdarmataj. Pikëzimi pritet të reduktojë listën duke çuar në rihapje të garës. Mëngjes takimesh për kreun Demokrat Basha. Pas bisedës në zyrën e presidentit Meta, kreu i Partisë Demokratike pritin se li aleatët, por Basha nuk kishte një përgjigje pohuese për zgjedhjet vendore, parlamentare dhe presidenciale më 13 tetor. Konflikti mes presidentit dhe majorancës vijon të thellohet. Brenda pak orësh Meta u ktheu socialistëve për rishqyrtim në kuvent, 3 ligje pasi sipas tij ato të cënojnë interesin e qytetarëve. Emmanuel Macron bind presidentin serb të rikthehet negociatave me Prishtinën. Dialogu mund të nisë në shtator, tha Vučić, ndërsa Haradinaj i ritheksoi se njohja reciproke është kushti i vetëm. Dita e gjykimit për Ursula von der Leyen, eurodeputetët vendosin sot nëse ish ministre gjermane do të pasojë Jean-Claude Juncker në krye të Komisionit Evropian. Euro 2020, evenimenti më i madh i organizuar ndonjëherë, vendos rekord edhe për tifozët. Deri më tani UEFA ka marrë mbi 19 milion kërkesa për bileta, ndërsa vetëm për finale në Wembley kanë aplikuar 1.9 milion persona. Këshilli i lartë i prokurorisë publikoi sot listën me 15 kandidatët e përzgjedhur në fazën e parë për të qenë pjesë e prokurorisë së posaçme. Në listën e bërë publike vihet re përjashtimi nga gara e drejtueses aktuale të prokurorisë së krimeve të rënda Donika Prela, si dhe të ish kreu të kësaj prokurorie Besnik Hajdarmataj. Të përjashtuar janë edhe 2 prokurorët, Dritan Prençi dhe Vladimir Mara, të cilët njihen si prokurorët e dosjeve të nxehta. Lista përfundimtare në bazë të pikëzimit pritet të shpallet nesër, por sipas gjasave jo të gjithë prokurorët në listë plotësojnë kriteret. Në këto kushte, KLP do të rihap garën për kandidatët e rinj deri në formimin e strukturës me 15 prokuror. Struktura e posaçme antikorrupsion, një nga organet kyç të reformës në drejtësi, pritet të nisë punën në muajin shtator. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ishte mëngjesin e sotëm në zyrën e presidentit Ilir Meta. Pak më vonë, pas një takimi me aleatët në Selim Blu, kreu i opozitës zbardhi dhe fokusin e bisedës me kreun e shtetit. Lulzim Basha nisi mëngjesin me një takim me presidentin Meta. Hera fundit që ai u takua me të ishte në 27 qershor, 3 ditë para zgjedhjeve. Tematika e diskutimeve sipas tij ka qenë dekreti i 13 tetorit, data re e zgjedhjeve dekretuar nga kreu i shtetit. Padyshim lidhet me 13 tetorin. Kreu i shtetit mendon se 13 tetori është një mundësi për daljen nga kriza politike përmes zgjedhjeve të parakohshme parlamentare, zgjedhjeve lokale dhe siç është shprehur politikisht edhe përmes zgjedhjeve të reja presidenciale që nënkupton ndryshime kushtetuese. Pas 30 minutave në zyrën e Metës, për rreth 2 orë kryetari i PD-s takoi në seli aleatët e tij. Basha nuk foli më për largimin e Edi Ramës si kryeminist për të marrë pjesë në zgjedhjet e radhës, që sipas dekretit të presidentit mbahen në 13 tetor. Zgjedhjet e ardhshme, ndryshe nga farsa e 30 qershorit, siç e deklaroi dhe Osobe Odiri, duhet të jenë për njerëzit dhe jo për partitë aq më pak, për Ymer Lalët dhe shokun e tyre Bablokun e Madh dhe oligarkët. Dhe se në këtë funksion opozita është e gatshme të ndërmarrë çdo hap për t'i garantuar shqiptarëve të drejtën e votës që është dhunuar dhe tjetërsuar përtej çdo përfytyrimi, çfarë pam edhe me 30 qershor, ku Edi Rama nuk i rezistoi dot tundimit për të vjedhur edhe një proces ku kandidonte vet, votonte vet, numëronte vet, tabulonte vet, dhe për të garantuar përmes zgjedhjeve të lira dhe të ndeshme një qeveri që buron nga njerëzit dhe i shërben njerëzve.
Me aleatët u koordinua dhe strategjia që do të ndjekin me ndërkombëtarët përveç platformës ekonomike. Përpos ndrimeve politike, a vlen apo jo 13 tetori si datë e zgjedhjeve do të përcaktohet nga gjykata kushtetuese në momentin që do të shprehet për shkarkimin e Ilir Metës si president. Nëse refuzohet shkarkimi i tij, automatikisht bie poshtë dhe shkelja kushtetuese që ai kreu, duke anulluar 30 qershorin me dekret, sipas maxhorancës. Konflikti mes presidentit dhe maxhorancës vijojnë të thellohet. Mes të hënës dhe të martës, brenda pak orësh, Ilir Meta u ktheu socialistëve për rishqyrtim në kuvend 3 ligje. Në argumentat e tij, presidenti nuk i gjen ligjet në konflikt me kushtetutën, por thotë se ato cënojnë interesin e qytetarëve. Më shumë se një reagim, lëvizja e presidentit ngjan si një breshëri në adresë të maxhorancës pas vendimit për ta dërguar çështjen e shkarkimit të tij në Komisionin e Venecias. Brenda pak orësh, presidenti Meta ktheu në kuvend për rishqyrtim disa ligje të maxhorancës. Mëngjesin e të martës ai njoftoi kthimin e aktit normativ me fuqi ligji, që ka të bëjë me privatizimin dhe dhënien në përdorim të pronave të paluajtshme publike. Presidenti vëren se akti normativ i qeverisë autorizon Këshillin e Ministrave për të përcaktuar kushtet që duhet plotësojnë kërkuesit e tjetërsimit të pronës shtetërore. Kjo sipas tij është e ndaluar nga parashikimet ligjore. Pikërisht ky delegim që i jep ligji numër 37/2019 tek organi i Këshillit të Ministrave është i ndaluar sipas parashikimeve të ligjit numër 8743/2001, i cili i kërkon që pronat e paluajtshme publike apo pronat e paluajtshme të shtetit tjetërsohen ose jepen në përdorim sipas mënyrave dhe kufive të përcaktuar me ligj dhe jo me vendim të Këshillit të Ministrave. Më pas, presidenti ktheu një tjetër ligj me fokus tjetërsimin e pronave, por këtë herë në nivel lokal. Meta shqetësohet se me ndryshimet në ligjin për vetë qeverisje vendore, këto tjetërsime nuk kërkojnë më shumicë të cilësuar, por votim me shumicë të thjeshtë në Këshillin Bashkiak. Ndryshimet e propozuara dhe të miratuara në nenin 54 dhe 55 të ligjit numër 139/2015 cënojnë kohërumin e nevojshëm të vendimmarrjes së këshillave bashkiak për çështje të tjetërsimit dhe zhvillimit të pronës në pronësi të pushtetit vendor, janë të pajustifikuara dhe nuk garantojnë mbrojtjen e interesit publik. Ndërkohë, mbrëmjen e të hënës, presidenti njoftoi kthimin e ligjit për rezervat materiale të shtetit, që i jep të drejtë kryeministrit të lëvronte me urdhër të tij mallrat e rëndësisë së veçantë në këto rezerva, si ari, argjendi, platini, mjetet e rënda të transportit dhe grurin. Aktualisht këto mallra lëvrohen me vendim të Këshillit të Ministrave. Transferimin e këtyre kompetencave te kryeministri i vendit, presidenti cilëson një vendim që nuk garanton mbrojtjen e interesit publik dhe lëvend për abuzime. Socialistët pretendojnë se Arben Malaj ka shkelur etikën si antar i Këshillit Mbikëqyrës së Bankës së Shqipërisë dhe për këtë kërkojnë shkarkimin e tij, por në kundërpërgjigje ndaj këtij qëndrimi, Malaj thotë se Tauland Balla e ka kërcënuar me SMS për emërime partijake. 28 firma socialistësh, aq sa edhe e propozuan, janë mbledhur për shkarkimin e Arben Malajt nga posti i antarit të Këshillit Mbikëqyrës së Bankës së Shqipërisë. Sipas socialistëve, ish ministri i tyre i financave ka shkelur rënd etikën me deklarimet e tij publike, ndaj nuk mund të qëndrojë më në atë detyrë. Reagimi nuk ka vonuar nga Malaj. Përmes një statusi në Facebook, ai nuk do të bëjë asnjë deklaratë specifike përpara nisjes së ballafaqimit institucional, por aman nuk kursen akuzat për numrin 2 të PS-s, Tauland Ballën. Kërcënimet paralajmëruese mi ka dërguar Tauland Balla, pas mospranimit të ndërhyrjes së tij dhe me SMS me rekomandime partijake në proceset e përzgjedhjes në bordin e Bankës së Shqipërisë. Shqetësimi është i protokolluar në mbledhjen e bordit të Bankës së Shqipërisë. Veprimi i tyre është i pastër politik, sepse shkeljet etike materializohen me cënim të reputacionit apo eficiencës së Bankës së Shqipërisë. Sipas ish-ministrit, Shqipëria po bëhet i dyti vend në botë pas Turqisë së Erdogan, ku mazhoranca e gjithë pushtetshme shkarkon një antar bordit të Bankës Qendrore, ndaj paralajmëron firmëtarët për përballje ligjore. E kam fituar moralisht, do ta fitoj edhe në rrugë gjyqësore, po pagat dhe penalitetet 7 vjeçare, kush do t'i paguaj? 28 deputetët apo taksa paguesit shqiptar? Ky është thelbi i shqetësimit profesional. Padia do të jetë individuale për çdo abuzues me statusin e deputetit. I këshilloj të kërkojnë asistencë juridike përpara se të shpifin. Për shkarkimin e Malajt, fjalën e fundit do ta thotë parlamenti me votë. Emmanuel Macron bëri thirrje për rifillimin e bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë. Gjatë vizitës së tij 2 ditore në Beograd, presidenti francez kërkoi marrëveshje të qëndrueshme mes dy vendeve dhe njoftoi organizimin e një samiti të ri.
Et donc si l'Europe veut être forte dans le moment qu'elle vit aujourd'hui, nëse Europa do të jetë fort në momentet që po përjeton sot, mund ta bëj duke ndihmuar Serbinë dhe Kosovën të arrijë një marrëveshje. Mendoj se është përgjegjësia jonë dhe unë ju ofroj mbështetjen time për kompromis dhe stabilitet në rajon. Ashtu siç ishte paralajmëruar marrëdhënia mes Serbisë dhe Kosovës, ishte mes çështjeve që dominuan vizitën e presidentit francez Emmanuel Macron në Beograd. Macron bëri thirrje për rikthim të palëve në tryezën e negociatave dhe paralajmëroi nisma të reja në këtë drejtim. Parvenir à un accord suppose que chaque partie Arritja një marrëveshjeje mundëson që secila palë të përmbahet ndaj veprimeve të njëanshme dhe jo konstruktive, pasi zhvillimet e javëve të fundit janë shqetësuese. Vendimet kundër angazhimeve të kaluara duhet të shfuqizohen. Do të organizoj një takim të posaçëm me udhëheqësin e Kosovës, me ju, kryeministren e Serbisë dhe kancelaren Merkel. Franca është e angazhuar për të gjetur një marrëveshje të qëndrueshme. Por i pyetur nëse Franca mund të ofrojë zgjidhje konkrete për vazhdimin e dialogut, Macron tha se nuk ishte ardhur për të dhënë mësim. Sa i përket çështjes së zgjerimit, presidenti francez përsëriti idenë se Bashkimi Evropian duhet të reformohej dhe të bëhej më funksional, para se të mirëpriste antar të rinj. Kreu i Elizes mbërriti në Beograd të hënën pasdite, duke shënuar kësisoj vizitën e parë të një presidenti francez në Serbi, që prej Jacques Chiracut në vitin 2001. Macron u prit me nderime të larta. Pjesë e vizitës ishin edhe homazhet në monumentin që përkujton luftën e parë botërore. Dy presidentët vendosën lule në varrin e një heroine serbe që luftoi në Ballkan. U nënshkruan gjithashtu 20 marrëveshje bilaterale në fushën e ekonomisë dhe ato ushtarake. Vizita e presidentit Francës Emmanuel Macron ndryshon qëndrimet e Serbisë karshi Kosovës. Presidenti Vučić bëri të ditur se dialogu Prishtinë-Beograd do të rifillojë në shtator, ndërsa u zotua se nuk dorëzohet deri në arritjen e një kompromisi. Takimi i ri me Kosovën me ndërmjetësimin e Gjermanisë dhe Francës me shumë mundësi do të ndodhë në shtator. Ne duhet të punojmë për të arritur një marrëveshje. Sa të jem gjallë, jam i përkushtuar në arritjen e një kompromisi dhe nuk do të dorëzohem. Unë i kërkova presidentit Macron mbështetje për të kuptuar se kjo nuk mund të zgjidhet në mënyrat që të gjithë ne dëshirojmë, por duhet të jetë diçka e ndërmjetme. Ndërkohë, duke u përgjigjur deklaratave të Emmanuel Macron, kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj bëri të qartë se nuk do t'i rikthehen dialogut pa një kornizë marrëveshje për njohje reciproke në kufijtë ekzistuesi. Vetmi kompromis që mund të bëjmë për njohjen, thot Haradinaj, është heqja e taksës. Kërkesën e presidentit francez Emmanuel Macron për arritjen e një kompromisi mes Kosovës dhe Serbisë, kryeministri Ramush Haradinaj e quan të arsyeshme. Por ndërsa falenderon kreun e Elizes për sinqeritetin, siç thot, në konstatimin se të dyja vendet kanë perspektive europiane, Haradinaj e bën të qartë se Kosova nuk ka pse të ulet në tryezën e bisedimeve, pa një kornizë marrëveshje për njohjen reciproke në kufijtë ekzistues. Kompromisi vetëm që mund të bëjë Kosova për të siguruar njohjen e Serbisë, sipas kryeministrit, është heqja e taksës prej 100%. Kompromis është nëse e hekim taksën në shkëmbim të njohjes. Pra nuk është që nuk po bëjmë kompromis, i madh është si kompromis. Ajo që ka kërku Kosova është shumë bazike. Ne kemi kërku një kornizë marrëveshje, njohje reciproke në kufijtë ekzistues. Kjo kornizë marrëveshje duhet me qenë korniza për që dhe na negociojmë dhe s'ka tjetër. Duke ju referuar armatosjes së Serbisë, Haradinaj sugjeroi se edhe Kosova mund të bëjë të njëjtën gjë nëse nuk ka njohje reciproke në kufijtë ekzistues. Serbin po armatosim me ministrala. Për shembull, Serbia ka shumë problem në armë në Rusi, edhe Franca boni një kontratë me Serbin për sisteme raketore. E ne po na thuhet smujmë janë gjitë emrin marrëveshjes se është njohja reciproke në kufijtë ekzistues. Mirë, çka të bëjmë na pra? Nëse nuk jeni gati për këtë, është porosi për ne po që dhe një të armatosëm. Eurodeputetët do të vendosin sot nëse Ursula von der Leyen do të pasojë Jean-Claude Juncker në krye të Komisionit Evropian në prag të votimit. Ish-ministria gjermane e kandiduar nga krerët e 28 shteteve anëtare, tha se do të jetë armike të gjithë atyre që duan të dobësojnë Europën. Ursula von der Leyen përballë deputetëve të Parlamentit Evropian
Sot është dita e votimit për kandidatën e propozuar nga liderët e 28 vendeve anëtare të BE-s për presidencën e Komisionit Evropian, ndërsa rezultati mbetet akoma i paqartë. Leyen zbuloi qëndrimet e saj për shumë çështje që prekin Unionin Evropian. Për mua vetëm një gjë është e rëndësishme. Europa duhet të përforcohet dhe kush dëshiron ta bëjë të lulëzoj, do të më ketë për krah. Por ata që kërkojnë ta dobësojnë këtë Europë, do të gjejnë tek unë një armike të ashpër. Von der Leyen, e cila zotron lobimin e fortë të presidentit francez Emmanuel Macron dhe kancelares gjermane Angela Merkel, foli dhe për temën e emigracionit gjatë ndërhyrjes në Parlamentin Evropian në Strasburg. BE ka nevojë për kufi njerëzor. Duhet të shpëtojmë jetë, por edhe duhet të reduktojmë emigracionin e paligjshëm dhe të luftojmë kundër skafistëve. Gjithashtu kërkoi rishikimin e paktit të Dublinit për të drejtën e azilit dhe emigracionit, ose krijimin e një traktati të ri. 60 vjeçaria premtoi një shtyrje të re për Brexit, nëse është e nevojshme, dhe një pagë minimale për të gjitha shtetet anëtare të Unionit. Von der Leyen, ndër të tjera, u zotua dhe të luftonte ndryshimet klimatike përmes marrëveshjeve që mbrojnë mjedisin. Policia italiane konfiskoi një arsenal të madh armësh pas bastisive që shënjestruan grupet e ekstremit të djathtë. Mes armëve të konfiskuara ishte edhe një raket ajër-ajër e cila dikur ishte përdorur nga forcat e armatosura të Katarit. U gjetën gjithashtu materiale për propagandë neonaziste. Forcat elitare policore bastisën prona rreth Italisë Veriore pas hetimeve të zhvilluara ndaj italianëve që kishin luftuar krah separatistëve të mbështetur nga Rusia në lindjet e Ukrainës. 3 persona ndërkohë u vënë pranga, përfshirë edhe një zyrtar të doganës. Donald Trump po përpiqet të devijojë vëmendjen nga politikat e tij të dështuara, janë përgjigjur komenteve raciste të presidentit amerikan 4 ligjvënëse demokrate. Trump u tha atyre të kthehen në vendet e origjinës. 4 ligjvënëse demokrate të sulmuara nga presidenti amerikan në ato që u konsideruan si komente raciste në Twitter, thanë se Trump po përpiqej të devijonte vëmendjen nga politikat e tij të dështuara. Alexandra Ocasio-Cortez, Ilhan Omar, Ayanna Pressley dhe Rashida Tlaib i bën thirrje amerikanëve të mos binin pre lojës së kreut të shtëpisë së bardhë. Pavarësisht se presidenti po përpiqet të na diskriminojë apo hesht, ju bëj me dije se ne jemi më shumë se 4 persona. Ne kemi mandatin të përfaqësojmë personat e shpërfillur dhe të lëmë pas. Grupi ynë është i madh. Inkurajojmë amerikanët të mos bien pre. Kjo është një përpjekje për të devijuar vëmendjen nga politikat e dështuara mbi emigracionin, kujdesin shëndetësor dhe taksat. Presidenti amerikan u tha të dielën kongresmeneve me ngjyrë të kthehen në vendet e origjinës për të ndrequr kriminalitetin atje. Trump, i cili mohon akuzat për racizëm, nuk i përmendi emrat e grave në postimin në Twitter, por konteksti i bëri të qartë lidhjen me 4 demokratet e njohura si Skuadra. 3 prej tyre kanë lindur në Shtetet e Bashkuara, ndërsa tjetra, Ilhan Omar, ka lindur në Somali, por ka mbërritur në SBA QFMI. Gjatë konferencës për shtyp Omar dhe Tlaib përsëritën thirrjet për impeachment të presidentit Trump. Gratë u vënë në shënjestër të sulmeve të presidentit, pasi kritikuan kushtet në një qendër të ndalimit të emigrantëve gjatë një dëshmie në dhomën e përfaqësuesve. Një sulmues të tillë dëshirojnë të gjithë në skuadër edhe pse bëhet fjalë për një personazh as pak të zakontë. Pamjet vijnë nga Suedia, aty ku disa punëtorë të një kompanie ndërtimi argëtohen duke shndërruar në bomber një eskavator. Fillimisht disa xhonglime pa e lejuar topin të bjerë në tokë që shërbejnë si nxehje dhe për ta ndihmuar drejtuesin e mjetit kuptoi më së miri mundësitë manovruese të makinerisë dhe më pas praktik në fushë, madje duke shënuar edhe gola si ky me kokë pas një arkimi në zonë nga goditja e këmbit. Me këto pamje mbërrim në fund të kësaj hapësire informative, por përpara se të ndahemi, shohim edhe një herë bashkë titujt kryesor.
Publikohet lista me 15 kandidatët që do të vijojnë garën për të qenë pjesë e SPAK, përjashtojnë prokurorët e dosjeve të nxehta Donika Prela dhe Besim Hajdarmataj. Pikëzimi pritet të reduktojë listën duke çuar në rihapje të garës. Mëngjes takimesh për kreun Demokrat Basha pas bisedës në zyrën e presidentit Meta, kryetari i Partisë Demokratike priti në seli aleatët, por Basha nuk ka një përgjigje pohuese për zgjedhjet vendore parlamentare dhe presidenciale më 13 tetor. Konflikti mes presidentit dhe majorancës vijoi të thellohet brenda pak orësh. Meta u ktheu socialistëve për rishqyrtim në kuvend 3 ligje që sipas tij cënojnë interesin e qytetarëve. Emmanuel Macron bind presidentin serb të rikthehet negociatave me Prishtinën, dialogu mund të nisë në shtator, tha Vučić, ndërsa Haradinaj ritheksoi se njohja reciproke është kushti i vetëm. Ditë gjykimi për Ursula von der Leyen, eurodeputetët vendosin sot nëse ish-ministrja e Gjermane do të pasojë Jean-Claude Juncker në krye të Komisionit Evropian. Euro 2020, evenimenti më i madh i organizuar ndonjëherë, vendos rekord edhe për tifozët. Deri më tani UEFA ka marrë mbi 19 milion kërkesa për bileta, ndërsa vetëm për finale në Wembley kanë aplikuar 1.9 milion persona. Këtu kemi mbërritur në fund, ju kujtoj gjithashtu që të klikoni dhe faqen tonë të internetit a2cnn.com, ku do të gjeni zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Bashkë mirupafshim.